Mirë se dashur, unë këtu jam me Sadi Petrelën. Mirë se erdhe, ai është një Tironës i vjetër, apo jo? Shpresoj jam Tironës, po jo i vjetër, jo dhe aq i vjetër. Tironës i vjetër, kështu themi neve, sepse tani Tironësit e rinj, e dim shumë mirë se kush janë, apo jo? Ashtu po, dhe unë fakt janë nga dyja familjet dhe nga e babës dhe nga nësë, jemi, si që thua, den baba den, Tironës. Kjo nuk do të thot, nuk është një, është një privilegj, po themi, kështu si që erdhen kohët, ju bo Tironë krej qytet. Nuk është një gjë për të mburë, sepse kush do mund mburët me zonën, apo ka hinën, nga ka origjinën. Por, gjithashtu, Sadi është gazetar, për ta prezentuar dhe kam qenë gazetar. Keshëm, pa tjetër, po titulli mendoj unë që ekziston gjithë jetën dhe të ndjek gjithmonë nga pas. Kështu që prandaj e theksova dhe një njohës shumë i mirë i trashëgimisë kulturore. Dhe kjo është dhe arsye sepse unë do doja të diskutoja paka shumë për ekzistencën e shtëpive tironse ose shtëpive me qerpiç. Unë kam punu me trashëgimin kulturore, përveç gazetarisë, kam punu 20 vjet në radio televizion, po nga ndërtesa tjetër, në radio do të thot. Pak për kohë kam punu këtu në televizion ku jemi, por kam një eksperiencë gjatë në Gjirokastër me trashëgimin kulturore, me gurin atë, jo me baltët. Kurse këtu jam, le të themi, jam amator, një pjesë të fotove që u paraqiten në ekran, i kam sjellur në studion tuaj me kënaqësi. Sepse kur kaloj nëpër ato rrugicat ku shpesh i preferoj të ecis për t'u shmangur zhurmës që kanë rrugët kryesore, kam bërë ca foto për qefin tim. Tash përgjithsisht për një njerëz që nuk e njeh historinë e qerpiçit, nuk e njeh historinë e Tiranës, ato pamje mund të jenë shumë të shëmtuara. Dhe por ama janë një thirrje për ta mbajtur këtë trashëgimi, për ta ruajtur. Nuk mos keq kuptohemi, nuk po flasim që të bëhet Tirana me qerpiç, siç ka qenë ku diun në fillim të shekullit të kaluar. Po thoni që këto që janë të ruhen ose të restaurohen? Unë nuk e di a kanë mbetur shumë apo pak. Një pjesë që kanë mbetur janë mirë mbajtur dhe di shembull shumë afër qendrës së Tiranës që janë mirë mbajtur nga vetë familjarët me të ardhurat e tyre. Ajo që mund të bëhet është shteti, siç ruan Gjirokastrën gurin me shumë të drejtë, le të ruajë dhe Baltën sepse është pjesë e historisë tonë, pjesë e a ka mbetur ndonjë rrugicë e Tironës e pa prekur, si thuash, nga këto shtëpia? Shumë pak kanë mbetur pa prek sepse halli i detyroi njerëzit të t'i bënin riparimet me materiale të reja, me llaç, me beton e kështu me radhë. Edhe fatkeqësisht në dhe të themi në 7-8 vjetët e fundit, rendim shumë ma stres, përpiqemi të harrojmë vjetën, sepse ndjekim gjoja përparimin. Edhe, po të shopësh, mund të bëjmë një loj lidhje, po themi, të qerpiqit me rrugët, me kaldrëm, kaldrëmet janë zhduk në Tiranë. Kaldrëm nuk egziston. Kaldrëm e me zhdion është afër medreses në një rrugit shumë të vogël, 200 metra, që quhet tradicionalisht rruga e shtëpisë së partisë, sepse atje u themelua gjë Partia Komuniste në 41-shin. Edhe më mend që po bëhesh riparimi, unë kam shtëpinë aty afër dhe shkrova në Facebook, iku dhe kaldrëmi i fundit i Tiranës. Për fat ata që punonë bën kaldrëm, po nuk e bën me dhe, siç është origjinali, po i futën gurët në beton. Pra ai s'është kaldrëm faktikisht, por se ka gurë kështu. Nuk është sipërfaqe e sheshtë me gurë. Ai që po kërkoj të them është pra që është pjesë e historisë dhe duhet të ruajtur. Pavarësisht se tashin nga këto fotot që keni sjell juve, normalisht janë të gjitha fotot të shtëpive të vjetra, të rënuara. Janë shtëpi përgjithsisht të rënuara. Ka shtëpi të mirë mbajtur, por i pjesë e madhe e tyre janë në suva të huar. Me këto çfarë mund të bëhet? Çfarë mund të ndodhi me këto ndërtesa? Unë një nga këto shtëpi, duke se është kjo këtu, kam përshtypjen që ka qenë e ruajtur në atë periudhën e vjetër si shtëpi baze e Lëvizjes Nacionale Shënimtare. Dhe i përket një familje a gollin, që se kam gabim, ajo mund të restaurohet. Është në gjendje shumë të keqe, por mund të restaurohet. Dhe mirë po familjarët e që janë ndarë, janë shpërndarë në Shqipëri apo në përbot, nuk bëhen dot bashkë, nuk kanë mundësi financiare. Ka çështje pronësie pastaj. Mund të ketë çështje pronësie, pra duhet i lloj nxitje, i lloj shtyse nga shteti. Iniciativa të tilla, unë gjithë flasë gjithin si amator, se nuk është fusha ime kjo, po iniciativa tjela ka dhe në përbot, për ta ruajtur këtë trashëgimi. Dallimi i qerpiçit me tullën është i thjesht, ose shpjegohet me dy fjalë, sepse qerpiçi është
tull, po jo e pjekur në furr, është balt, jo e pjekur në furr, po e tharë në diell. Në diell, po. Kurse tulla është e pjekur në furr me temperaturë të lartë. Tash i qerpiçi ka veti të veta për sa i përket cilësisë për ndërtim, siç ka dhe tulla të veta, plus minus edhe veta. Normal që zhvillimi e solli tullën do sjellë nesër dhe sjell gjithmonë materiale të reja, po qerpiçi ka të veten dhe qerpiçi përveç tjerave është shumë ekologjik sepse nuk ka nevojë të presësh dru për dru zjarri për shembull që bësh prodhosh tullën. Dhe qerpiçi ka qenë Tiranë, por ka qenë në gjithë zonën fushore të Shqipërisë, ku balta është më e kollajshme. Pyjet janë larg për të përdorë zjarrin për të prodhuar tulla, edhe prandaj ka pasi përhapje shumë gjëra dhe shtëpitë me qerpiç kanë dhe ca cilësi plus që nuk i ka shtëpia me tullë, për shembull termoizolimin e kanë më të mirë. Por kanë probleme shumë të mëdha me lagështinë. Shtëpitë me qerpiç. Po, sepse balta në kontakt me ujin bie më shpejt, degeneron më shpejt. Po, në fakt me këto shtëpia, duket sikur ka ndonjë plan, ndonjë prapasken, domethënë duket sikur këto shtëpia ndonjëherë duhet të rënohen dhe më pas aty të ndërtohet, sepse duket një formulë që tironësit ndoshta e kanë përdor, pavarësisht se gjithmonë thërrasin për Tiranën e tyre, por janë po këto tiranas të cilët shtëpitë e tyre karakteristike të tilla i kanë rënuar dhe më pas i ka shndruar në palate. Kjo është pyetje e drejtë, është provokuese, nuk pëlqen që e bëre, po duhet bërë, dhe është mirë që... Po, tani kjo është realiste. Ashtu është, e vërtet. Ato pikpyetje që janë kokën e se cilit, duhet marrë një përgjigje. Normal të shi që flasim, jemi në ekonomi tregu dhe gjithë rendin mas fitimit, shumë njerëz janë gjendje ekonomike të dobët dhe nëse japin, e prishin shtëpinë dhe japin për ndërtu pallat, përmirësojnë gjendjen e tyre. Unë të gjitha këto fenomene i njoh shumë mirë sepse ndodhin edhe në Gjirokastër, atje ku ka një lloj krenarie, jo një lloj krenarie, por një krenari të plotë, vetëm nga vendosit, po nga gjithë Shqipëria. Ne krenohemi me Gjirokastrën, qytet i gurtë me materiale interesante, me ndërtesa të ruajtura etj. Diferenca midis Tiranës dhe Gjirokastrës është që në regjimin e kaluar Gjirokastra mori një mbështetje shumë të madhe që e meritonte pa diskutim. Dhe unë kam punuar me shumë pasion prej gati 20 vitesh në Gjirokastër me trashëgiminë kulturore, me gurin e Gjirokastrës, po themi. S'pa da rastin punoj me qerpiçin, nuk e di ato kem rast ndonjëherë. Shpresoja mund të marrësh një angazhim të tillë. Për fat keq, qerpiçi kërkon një, unë duhet ju përgëzoj për iniciativën, më duket shumë interesante kjo sepse me çdi unë nuk ka për qerpiçin asnjë lloj analize, asnjë për sa i përket aspektit teknik, çfarë materiale ka, si prodhohet, si mirëmbajtje etj etj. Unë di diçka për ti, por nuk është dënat im. Duhet kërë një studim i mirëfillt që i përket trashëgimis kulturore. Aspekti social, ekonomik, e tjere e tjere, që diçka prekëm në bisetën tërne, është shumë interesant që mund tjetë diku. Letë kapim një rast, për shumë, që unë shopë se diçka mund bëhet në këtë drejtim, përsa i përket shpire me qërpich. Nëse kemi parasysh Sarajet, ku kanë qenë Sarajet, diku afër Toptanit, në Kra, në atë rrugën e ngushtë. Ajo shtëpi është blerë nga bashkia, nga pronarët, edhe të bëhet muze etnografik për Tiranë. Një gjë e tillë mund të bëhet me këtë shtëpinë rënuar, përse mund ju blehet pronarëve dhe mund të bëhet një lloj, po diun, një muze për traditën e plotë, sepse Tirana ka traditë sa të duash, por fatkeqësisht ruajtja e traditës në Tiranë është shumë e vështirë se sa në përrethe. Për arsyeën se Tirana, që nga viti 1920 që u bë kryeqytet, ishte në dyndje popullsie. Dhe vazhdona ende, të ketë fluksin e popullsisë. Po për fatë mirë, sot, mendojmë ne që nën kulturë e Tiranës nuk është më e parë këshu me stigëm, si dikush e erdi dhe tha, ju jetoni në përkasodhe, dhe s'dini t'jetoni, jetoni vetëm, hani vetëm gjizë, këshu me radhë, dhe mësë 30 vjetës kuptun të gjithë se fërgesa që ka shumë e mirë. Para viteve 90, fërgesa u përhapë në për gjitha restorantet, edhe kush ulesh në restorant, prosisë të fërges pa tjetër. Shumë e bukur kë krasimi. Por, unë do të përgëzoja shumë qofse juve vërtet do mërnit një inisiativ tuajën për të studuar pikërisht të shtëpia. Dhe e kendo një ide paka shumë se sa shtëpia kanë betur të tila? Nuk kam bërë në studim, asë nuk jam në kontakt me dikë që më punë. Jo, thjesht të informacione. Shqipëria ka institucione që merën të punë. Ka një institut që varet një farë mënyrë nga Ministria e Kulturës, cili meret me Gjirokastrën, me trashëgimin kulturore në përgjithësi. Duhet meret i shka një studim fillestar me Tiranën. Pra ka mundësira për të bërë gjëtë tjilë. Unë edhe erë ju përgëzoj për këte iniciativë, nuk e di nga ju erdi, mund t'ju bëju një pyetje, nga qaj u qoj ke qerpiqis, unë habita kërë më thanë që
Kemi disa mendje shumë të mpreta në program. Ashtu duket në për këtë rast. Edhe... Sepse nuk është vetëm rasti juaj, kemi ngritur tematika për herë të parë dhe kemi patur disa ekskluzivitete të tilla. Kjo është shumë interesante dhe unë do t'ju ftoja juve të bëni një emision të veçantë për Qirpiqin, duke marrë dhe eksperiencat ndërkombëtare, sepse unë u bë shkas emisioni juaj që kjo ftesa do, desha të them ftuar këtu dhe lexova diçka në internet dhe pash që ka iniciativa të ngjashme. Ke një nxitje, domethënë, dhe personale, si thua, për të. Një nxitje personale mund ta kisha nëse dikush që është i fushës tamam mund ta ndërmerrte. Nofta mund shkoj të takoj shoqallën në Tiranë atë them. Patjetër. Merr një iniciativë tillë me shpenzime jo shumë mëlla, por më tepër me entuziazëm dhe me dëshirë për ta nisë këtë hap. Siç thash, ka shembuj shtëpish se këto ishin gjithë ato shëmtuara që pam. Ka shtëpi që janë të mirë mbajtura me qerpiç. Jetojnë njerëz, janë bërë restaurime herë të mira, herë të këqija, por edhe nuk dallohen shumë sepse janë të suvatuara. Ja, e kuptoj. Mu përballë shkollës Servet e Maçit keni një rast tillë. Nuk po përmend emra se mos bëj reklam. Jo. Mu përballë shkollës Servet e Maçit në hyrje të rrugës Dibrës, në krahët djathtë, është një shtëpi e tillë, shumë e mirë mbajtur, dhe kur të bëni emisionin tjetër, ju mund shkoni atje dhe është e Jimmy Begejës shtëpia, tash do them emrin. Po, e kam parasysh. Me qësimi në emision direkt. E di kur për këtë thua. Kështu që unë do t'ju thosha që, nëse më lejoj kritik, ju e keni nxjerr pjesën e shëmtuar të Qirpiqit. Shkoni, boni dhe i filmim atje, pa thënë emra, për të tregu se si më bëhet. Për ta balancuar e shëmtuar, sepse kam përshtypjen që këto llafe që po themi ne, me atë figurë që shef sikusi, nuk përputhen kërkun. Domethënë ne flasim fjalë të bukura dhe dalin gjëra të shëmtuara. Jo, ideja është që nëpërmjet kësaj që thoni. Domethënë fjalët janë si ti, figura është si unë. E kupton tash çfarë? Faleminderit. Por ne duam të tregojmë dhe të përçojmë pra këtë mesazh që vlera faktikisht e këtyre shtëpive me qerpiç është shumë e lartë dhe duhet ruajtur, duhet patur një z dhe një kujdesje, ndërkohë që neve tregojmë pak a shumë edhe realitetin e atyre shtëpive të cilat fatkeqësisht nuk duhet të jenë atë pikë. Dakor, jam, po mos egzagjerojmë. Njerëzit nuk jetojnë për shkak të trashëgimisë. Njerëzit kanë pjesë të jetës të tyre trashëgiminë dhe kulturën dhe nën kulturat e ndryshme që ka Shqipëria. Shqipëria ka shumë nën kultura nuanca, për arsye se shteti është krijuar vonë, komunikimi mes krajinave ka qenë shumë i vonë dhe kjo për shkakun shpjegon pasurinë e madhe të veshjeve popullore, sepse krajina me krajinën nuk kanë komunikuar shumë. Flasim për shekuj, me radhë, nuk flasim për 20 vjet apo 50 vjet. Po dalim ndoshta nga tema. Po. Pra mos e egzagjerojmë ndoshta rëndësinë e qirpiqit, me që po flasim për të. Por ama që ta lëmë këtë trashëgimi, pa shkuar, pa pas një model shtëpie, pa pas një gjë të shkruar, pa pas një studim, pa pas një digitalizim për ta demonstruar si jetohesh në një shtëpi qirpiqi, si funksiononte. Si përballohesh pika e dobët që kishte qirpiqi që ishte lagështia, për shembull. Si përballohesh, çfarë masashin merreshin që mos i shkurtoi jeta shtëpisë për shkak të lagështisë etj. A është një luks sot që të jetosh në një shtëpi me qirpiç, ndërkohë që të mohosh të drejtën për të jetuar në një nga kullat e Tiranës? Kjo, unë nuk jam rritë në shtëpi me qirpiç, por unë jam rritë në rrugicat që rrethojnë, unë jam rritë në bulevard, unë mes bulevardit, shtëpia jonë ka qenë me tullë, ndërtuar në vitet 20 nofta, një shekull për para, por rrugicat rrethë rrëllu ishën gjitha me në pjesën më të madhe me qirpiç. Unë nuk jam i sigurt, kam përshtypjen që edhe studimet në botë, nuk kanë shkuar deri në këtë pikë që të bëjnë krahasime. Por do thoja që më ekonomike mund të jenë shtëpit me qirpiç, sidomos në zona ku ka kushte gjeografike, po themi, për këtë lloj pune. Për të pjekë për Baltën, që të jetë afër, zakonisht këto qirpiçet priten, kështu ka qenë shumë e presë qirpiç, priten në oborrin e shtëpisë në ndërtohet. Domthonë nuk ka kosto transporti përveç dhëut, të përzihet me pak rërë, ku diun me kasht, futet dhe kasht brenda. Me atë që të ofron toka diku, pra. Diku ku njerëzit vuajnë për stërim, ndoshta mund të eksperimentohet, nuk e di, nuk di ta them. Pikërisht pra këtë po them që duhet një studim për të parë gjitha këto për të përballuar këto pyetje që shtroni juve me shumë drejtë. Ne kemi info që ke jetuar në zonën e Ishzërit popullit. Saksisht e dike. Kështu që do na thuash cilën kanë qenë shokët e tu të cilët ndoshta i njohim sot. Do të thënë si ka qenë ajo zonë. Shokët e mi që kanë qenë, nuk e kuptova pyetjen.
Të fëmiris, shok të fëmiris, por që ndoshta sot ne mund të njohim, apo jo? Një pjesë e madhe nuk jetojnë atyre, plus jemi shpërndarë në përbot, nuk di them, i kam humb kontaktet me shok të fëminis. Njëri për e ty është Rushdi Keqi, që po më vjen men në këtë moment, se këtë pytje se pritë, sa fakt. Ka qenë dhe prefekti Tiranës para ca kohë, është pedagog në institut të bujësor, edhe Tiranës, edhe i këshu, Tiranës. Tiranës i vjetës, i thajtë edhe. Po, Tiranës me breza pra. Po, pra, po, në regullë, të toa. Po, duke si kur Tiranës të kanë hikë nga Tirana, apo jo? Se ndoshta fat keq po ikin. Ndoshta këtu doja të dilja dhe prandaj të ngacmova. Tradicionalisht Tirana nuk e ka rrafë emigracionin. Për arsye të ndryshme, ndoshta ishte fati i këtyre njerëzve që jetonin këtu, që toka dhe klima dhe ambienti ishte bujar, po edhe marrëdhëniet mes njerëzve ishin shumë komode. Ne jemi rritur në shtëpi pa çelësa, nuk mbyllesh dera në shtëpi. Kishte zakonisht dy porta, një portë e dilte në bulevard, ke zëri popullit me që e thati, ke rrugë, ke bulevardin madh. Që është sot bulevardi. Kishte hap në vitin 1929, nëse kam gabim. Kishim dhe i port mrapa që quhonin porta e vllaznisë, ku komunikoheshim me familje të tjera që kishin një mbiemër që kishin njëtën origjinë. Pra ruash dhe komuniteti. Tashti njerëzit nuk njohin banorët e shkallës, hyp në ascensor, nuk të përshëndet njëri. Tani njerëzit e ardhur në Tiranë i quani jabanxhi, domethënë. Po jabanxhi janë. Jabanxhi janë. Po edhe unë kam punuar në Peshkopi në Dibër ca kohë, edhe anë ka shtëpi Qerpiçi i Rafian, jo në qytet, jo në Peshkopi. Mas edhe në Peshkopi, po s'm kujtohet. Po maj men në Maqellar, kam përshtypjen që kishte ca shtëpi Qerpiçi në buzë rrugës. Edhe atje jabanxhi më thoshin, dhe s'm leshin me pagu kafet. Po Tiranësit i paguin kafet? Unë varet, Tiranësit nuk janë gjithë, soj nga jeti. Me origjinë dhe nga Durrësi. Nga Durrësi, nga Durrësi, Durrësi, apo qik më largë. Pak të ngjashëm, të ngjashëm pak. Dhe, po më thoje? Po thosha që nuk janë gjithë i soj. Dhe kjo është, një farë mënyrë është kosta që ka pagu Tirana. Sepse, kur vinë një abanxhit, që i qujtë e ti, unë për e theme shaka, se mirë është i qujmë, atë janë banorë të rritë Tiranës, dhe duhet të jenë mirë pritur, dhe Tirana i përgjësi që ka mirë pritë. Kur vim këtu, gjenë gjithë Tiranën, me të mira, me të këqija, me lumin, me elitën e tjere tjere. Kurse ata që vinë, përgjësisht nuk janë pjesa e ullët, për janë njerës që kanë ambicje, vinë me qëllim, du të bënë shkollë, du të bënë karierë, tjere tjere. Pra, kjo loj njohje vertikale që i bëhet Tiranës, ka qenë shkak për stigmën në të kaluar, nofta dhe sot, por këte e përforcoj që do mos regjimi komunistë, Tiranësit janë reakcionar, janë me nuk në duan e tjere, tjere, tjere. Po kjo është i tem tjetër e gjatë, po që mas e lidhët me Qerpiçin një farë mënyre, po si që thash duhen studime, nuk mund të ti. Pa tjetër, so si të duke Tirana? Ha, mund të shaj një Tiranës Tiranën? Unë nuk jam nostalgjik për, thash të edhe për para, që o borë dhe që ngrejmë Qerpiçin edhe ti bëjmë Qerpiç, këne e mraba shpiri, ja, absolutisht. Po Tirana, unë menoj që ka humë shumë nga tradita, nga thelbi, nga mirë kuptimi i banorve, dhe është betonizu shumë që nofta nuk duhet ishte kështu. Dhe ju e shifte vetë, trafikun, është një problemet e mbi ndërtimit. Nuk ishte pse, ishte mundësira tjera. Në kohën e vjetër, po këthejemi, prapë regjimin e më pashëm, arsyetimi pse kishte dëndësi popullësie, ishte që mos të zemë tokat e bukës. Kishte i logikë kjo. Po palatet bëshin 5 katë, jo më shumë. Edhe për arsye e tjera, dhe kishte jo borë për para e tjera, të shisë ka. Mirë, bo, kohët e fundit, për fatë mirë, shofë që bashkia i detyron ndërtuesit që bashkë me ndërtesën, të bëjnë dhe një lulishte sa do të vogël, rreth rrodhë palatit, dhe kjo është i gjë që do të bëhet. Kurse trafiku nuk besë se do zgjidhet në herë. Të falenderoj pa fund që ishe në studio me mua dhe që solëm se tu ashtë këtë risi përsa i takon trashëgimis kulturore dhe shtëpive me Qerpiç. Besë se do të vazhdojmë këtë diskutim, sepse dollën shumë çështje të tjera, ngritëm shumë çështje të tjera dhe pa diskutim që do t'i kalojmë të gjitha këtu tek pasdita. Të falenderoj dhe njerë që ishe këtu. Të dashur jemi për publicitet dhe pas publicitetit do t'jemi me tëftuar të tjerë.